Situata e rënduar e motit në vend ka sile dhe problemet e para për sa i përket furnizimit me energji elektrike. O shë e njoftoj se 2200 punonjës janë nga dishmërinë të gjithë vendi, ndërsa zonat më të prekura nga defektet janë Elbasan, Njërokastra dhe Vlora. 90% e avarive të shkaktuara në rrit janë në zonat rurale, ku për shkakt të kushteve të rënduar atmosferike, ka vërstirësi për iparimin e defekteve. O e shton se afro gjusma e linjave që nuk punojnë janë stakuar nga vetë operatori shpërndarjës, si mas sigurie për të evituar rezicjet në rjetin shpërndarës të energjisë elektrike.